Dihet, mun vjen marrë ti isha nën, ty si e to fëmijë tuaj, kur mora vesh që qe dashnoja dikujt. Edhe je. Vazhdon ti jesh normal. Ki lihet të ngjihet. Ti e vure babën në dispozicion. Normal e vuna po der. Po e funja funit babën ti me vuna do burr. Pa i po përmendur si Valentina. Ore ai po Ela. Okej, as babën, as nonën, as nuk përmend ai po përmend. Jo, nuk mos të përmend më familjen e Burcës ban. Ai more vesh ai po përmend. Okej, që ky unë ai kam fal se vaj më. Merë pra futem burr. Po jo kam fal, edhe ti përmend, edhe kjo përmendim. Do të kam përmend tash. Ai po më thot ti bën e babën tim dashnor për lojën. Unë i them, unë jam lojtar, ti pse mua e babën? Baba është në vend. Po ai më po përmend babën. Kjo më kjo që shef ti. Ja ku e ke Elizabetën, kemi qekë edhoma gjumit, mos më bot të regoj sa muve video në YouTube-it. Me dhe me kumë përnej kam pa pikturë për shkova të tash video, se kisha frikë se të më kërsonon të prapë, se së rjo me kërsonime. Përnej shkova të tash historin time, se unë historin time këtu mene se po e kur bot. Unë nësë kisha lerë, nga të kisha parë. Mas prajme, ja, mira, e pranon, shushe mërë ti një qumë pa shpi, punë mund mos kem shpi, oj shpirë, të kam zemër që ti se ke. Zemër që se ke! Bëj viktimën, bëj. Se fati i qenet, më bërdi qeni shpita atje, se shkove le pa bu. Bëj viktimën, bëj. Qaj halin ti. Qaj halin, qaj. Të gojë historin që shosht. Qaj halin, qaj. I qenet bërdi, jo mo njerëzit. Qaj halin, qaj. Në, në, ma qaj qaj. Masë bot të flasë, ditit. Qaj halin. Më argument e gëzimi se mundat. Qaj halin, se kam Facebookun. E kam Facebookun me qenin që lu me mu gjithkojnë. E kam plot me fotot. Ti kthej unë ty dhe gjithë. Babë e babë se po njerëz dhe kësaj qëku. S'ke nevoj ti të marrësh informacion për këtë. Se qëkujnë vetë ato. Këshu ka bo, këshu ka bo. Edhe kush ishte. Edhe qeni im është me edukum nga ti. Edhe mu më ka shkruaj ti kush për ti, për riurt. A qa do thushti me këte? Bolë të ashe i mosi, jep më premancion. Qa? Kush ka shkruaj mu për ti? Kush ka shkruaj ti për mu? Kush pra? Thuje kush ka shkruaj. Riurt. Kush ka shkruaj? Thuje pra? Buka, që kua? Thuje. A? Thu, hajde shkojmë këllon ma kushet e dy, hajt. Pa, pa. Kush pas ka shkojt, hajt. Hajde se shkojmë këllon ma kushet e dy. Hajde se ti, ka që pa për tyri, shkojmë që shkojmë. Ka dalë tjesht nga shina. Ndësh me mut për balë, është vjen kesh zimi. Hajde, hajde, s'ka për balë me ty, pa për tyri. Zimi, për balë. Se shef ti po të folim o kjo të gjithë ato që u dhej një dorë sot po të gjuhen, që të gjithë, du në që të keqë. Mëse vritmenjen, Andrea. Ecë për para aty. Mos tani, Luanët hikin vetëm. Delet hikin tu. Andrea, në domën e kuqe. Qa nga thoma i nxë? Qa vë do me ditë? Qa vë do me ditë?